mendim. Zoti është vetë ekzistencë. Duke qenë vetë ekzistencë, atëherë ai është prima që ka krijuar të gjitha, ai është primal, nuk ka shkak. Çudi ju e shpjegoni shkencërisht, por thuhet rëndom që feja është kundër shkencës, si ka vënë në dy fronte të kundërta. As pak, unë do të citoj Max Planckun, që është themeluesi i teorisë kuantike. Midis shkencës edhe fesë nuk ka kundërthënie, thotë. Shkencëtarët e mëdhej, si Kepleri, si Newtoni, si Max Planck, si disa shkencëtarë të tjerë që janë koka astronomike, edhe fizike, edhe Johan Kepleri kryesisht ka qenë besimtar të fortë, sepse nuk mund gjithmonë kur janë bërë zbulime, janë bërë me frymëzim. Për shembull, Faraday, që ishte në fizik, ai s'ka qenë me shkollë për fizik, ai ka ardhur me frymëzim. Në fjalë të tjera inspirohen nga Zoti, pra shkenca me fe nuk mund të jetë kundër njëra tjetrës, aq më tepër që teoria kuantike pranon që nuk mund të përcaktojmë një elektron ku lëviz. Domethënë, aty s'duket materia korpuskulare, kalojnë valët, pastaj domethënë është një gjë pa përcaktuar, Heisenbergu hedh pas materializmi. Po si erdhi kjo ndarjes spekulative midis shkencës dhe fesë? Sepse kjo ka ardhur për arsye se mendimi im është që një pjesë e madhe e klerit janë mbarë vetëm me ceremoni e nuk kanë pas të argumentojnë dogmatikisht. Sidomos nga shekulli 19 kur dolën këto teoritë të Darwinit, të Marxit, edhe të Gjermanit që ishte Ernest Haeckel, që thoshte njeriu është makinë, atëherë filloi të ftofet, domethënë se ishte në gjendje klerike atëherë të argumentojnë nga ana shkencore. Ndërsa shekulli 20 pas daljes së teorisë së relativitetit e kuantike ka arritur një gjë të tillë që mund të japë përgjigjen edhe atyre që domethënë që mendojnë se i pari është Lenini, që del Foriuso, në krahasim me Oswaldin, se Oswaldi ka teorinë energjetike, që thotë që Oswaldi thotë është i gabuar se primare është materia. Atëherë, unë jam i detyruar të citoj çfarë thotë një shkencëtar i madh e filozof, Uignoni, tash, domethënë me fani se po zgjatem pak, po duhet thot që primare nuk është materia, po është ideja. E thot një shkencëtar francez i mirëprit i kohës së sotshme. Thot, se kam vënë edhe në faqe, unë po për fat e do ta gjem, në fillim është materia, thot, shkalla e ulët. Pastaj vjen energjia. Në bazë të teorisë së Einsteinit, materia është energji e koncentruar, ndërsa fusha është energji jo e koncentruar. Pra materia, edhe fusha, edhe të dy janë energji. Domethënë fillon me materia që energji e kondensuar, pastaj kalojmë në energji e pastaj është informacioni, thot. Shkencëtar, domethënë edhe filozof i madh. Edhe thot, Henry Bergson ka thënë që gjithësia është një makinë që prodhon perëndim. Edhe me këtë fjalë thot diq. Domethënë që materia është shkalla më e ulët, që është brenda kohës hapësirës, energjia është në shkallë më të lartë, pastaj ideja e informacionit. Pse ideja e informacionit? Unë mendoj që ndodhen për shembull tani në Australi. Në moment mendimi shkon atje, ka një shpejtësi momentale, domethënë që kalon shumë shpejtësi me dritës. Ose mendoj që jam në hënë, mendimi shkon atje, pa mendimi është primar. Aspekti logjik, po aspekti emocional? Aspekti emocional është që njeriu ndihet kur bën namazin ke Zoti, kur lutet, kur agjeron, atëherë ndjen një kënaqësi. Domethënë, dashuria ka ndër shkallë, dashuria për Zotin është më e larta, besimi ke Zoti është më pak e ulët, edhe frika nga Zoti është akoma më e ulët. Se nuk është puna, ai që do Zotin s'ka pse të ketë frikë. Sepse me që Zoti është i mëshirshëm, atëherë s'ka pse të ketë frikë. Gjëna me katat e mia me që falës i madh, atëherë do mi fali. Kështu që po të duash Zotin, që është shkalla më e lartë e besimit, atëherë ke edhe besim. Si puna një çifti që të dua thot, një vajzë ose një djalë, domethënë dashuria, po s'pati dashuri do vjet konflikt. Pa patë dashuri për Zotin, prandaj shkalla më e lartë e besimit. Faleminderit për shpjegimet e deritanishme, po Naçi. Përpara kam diçka në lidhje me atë që ju theksuat, por përpara kësaj uroj gjithë agjeruesit dhe agjeruesit, vëllezërit dhe motrat tona që Zoti t'ia lëshojë dhe t'i japi nga shpërblimet e mrekullueshme të tij. Ato që flasin që feja ka kundërshtim me shkencën apo me diturinë, ndoshta nuk e njohin fenë islame. Për shkak se po të shikojmë një mori tekstesh të Kuranit famlar, po edhe nga tradita thëniet profetit ton Muhammed, do të gjejmë që dituria është një nga gjërat më të larta. Dhe do të gjejmë që gjeneratat e para të muslimanëve që ishin njerëz të devotshëm të përkushtuar kanë qenë dhe shumë prej tyre shkencëtarë.
Nuk do të harrojmë kurrësi që kur kryeangjëlli erdhi me shpalljen hyjnore tek profeti Muhammed, folja e parë që ka drejtuar ndaj tij nuk ka qenë beso, por ka thënë Iqra, lexo, në emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Dhe po të shikojmë me vëmendje, në këtë çast hyjnor që kryeangjëlli i thot profetit ton lexo, tregon që Islami nuk është dogëm. Pra nuk është besimtar nëse nuk studion dhe nuk lexon dhe nuk kupton dhe pastaj thua se jam besimtar në bazë të argumenteve që i ke lexuar, i ke medituar dhe i ke kuptuar. Është e veçantë në Kur'anin famlar që Zoti asnjëherë nuk i thot profetit Muhammed lutu që të t'jap pasuri. Lutu që të t'jap pushtet. Ka një ajet që thot: "Thuaj o Muhammed, Zoti im më shtot dituri." Në një rast tjetër dhe brenda besimtarëve, në një ajet tjetër, thot i nderoj Zoti të gjithë ato që besuan tek Zoti i gjithësisë, por i dalloi ndërmjet besimtarëve ato që janë më të dijshëm. Vetë profeti Muhammed ka thënë, dituria është detyrë për çdo musliman dhe muslimane. Në një rast tjetër tregohet që ka thënë, dituria është nga kur njeriu fillon mendon derisa vjen çasti që ai ndron jetën e kësaj bote. Për këtë arsye, në një rast tjetër do të gjejmë thënien e profetit, kush merr rrugën e diturisë, Zoti ia lehtëson atij rrugën për parajs. Sepse njeriu sa më i dijshëm të jetë, sa më i edukuar të jetë, sa më dituri të ketë, aq më thjesht ai ka gjërat e kësaj bote, aq më mirë do ta njohë Zotin e tij. Dhe duke e parë nga ky raport, atëherë dituria është afër fesë, është njësh me fen dhe në fund fare profeti thotë, ne profetët nuk lam pasurinë mbas nesh. Ne profetët mbas nesh lam diturinë. Prandaj trashëgimtarët e profetëve janë dietarët dhe shkencëtarët. Sërish me ju doktor. Ju bët një shpjegim elitar, po themi, të madhështisë së Zotit. Por jo të gjithë njerëzit janë të një nivelit të tillë që mund të kuptojnë shpjegimet e tua. Unë vash më tepër që ata që janë intelektualë ateist. Atëherë një njeri i thjesht, pa ndonjë dije kush e di se çfarë, si mund ta rrok madhështinë e Zotit? Shumë thjesht. Zoti është krijuesi i gjithçkaje. Po flasim si thjesht. Zoti ka krijuar të gjitha, vetë nuk është krijuar, se është jashtë kohës dhe hapësirës, siç e thash. Zoti është i plot mëshirshëm, mëshira absolute. Domethënë, fal gjithçka, çdo mëkat, se gjithë njerëzit që kanë uri pari që po flaskim me mëkatuar, duhet të jemi të saktë. Vetëm Zoti është pa mëkat. Atëherë, çdo gjë kur njeriu edhe në mënyrë instiktive bie në një pozicion të vështirë, atëherë drejtohet Zotit, nuk i drejtohet për shembull një politikan ose i drejtohet Zotit se e ndjen në mënyrë instiktive, në mënyrë shpirtërore, që në lindin e vetë, që aty mund të gjej prehje. Dersa, po ta titullojmë, Zoti është dashuri absolute. Pse është dashuri absolute? Sepse, si ata që janë të ki, si ata që janë të mirë, zjerë diellin, u jep frutat. Do më thënë, Zoti është edhe për ata që devijojnë, i trajton me diellin, me dritën më njësoj. Ndërsa njeriu, ky është armik, do më thënë, do krijoj një farinatje, ai që se për krah, ose ai që nuk të favorizon, do krijoj një negativitet. Që Zoti është një dashuri absolute, edhe bile një durshmëri absolute, për arsye se Zoti pret që njerëzit të kthehen nga mëkatet e tyre. Jo të dënojnë më njëherë. Tani ai i vetëm një është që nuk falet. Nëse mohon Zotin, do më thënë sikur të mohosh atë që ka lindur, se Zoti ka krijuar gjithë. Nëse mohon Zotin, atëre është njësoj sikur bile shumë më e keqe se kjo, sikur një fëmijë të mohoj baban edhe nënën që ka krijuar. Do më thënë ai është jashtë çdo koncepti elementar e minimal. Faleminderit. Zotinaçi, nga pikpamja teologjike, madhështia e Zotit, si afirmon Zoti vetveten dhe si i drejtohet njeriu për të afirmuar madhështinë e vetvetes gjithmonë në terma absolut. Sipas konceptit kuranor, fetar, dhe sipas logjikës së thjeshtë, nuk është gjë e vështirë për çdo lloj shtrese njerëzore që të kuptoj madhështinë e Zotit, sepse çdo ditë sapo zgjohemi, sapo shikojmë, shikimi është një nga krijimet madhështore të Zotit. Në kohën që përshëndesim dikon mirëmëngjes, kemi shprehur madhështinë e Zotit që i ka dhënë njeriu të folurin. Në kohën që fillojmë mendojmë, kjo është një nga mrekullitë e mëdha të krijimit madhështor të Zotit, kur ecim, kur lëvizim, kur jetojmë, zemra e njeriu, qarkullimi i gjakut, qelizat e tij, të gjitha elementet e tij, madhështia e Zotit janë. Njeriu mbasi del nga shtëpia e tij, vazhdon ballafaqohet me madhështinë e Zotit, është tjetër gjë që një pjesë e njerëzve e harrojnë.